ta pranu edhe telefonatën e parë për sonte. Alo, përshëndetje, mirë mrama, mirë se na erdhe, shoq. Mirë mrama, gjithmonë në një porja, çka po kështë me mu më në këtë ditë. Jo, sonte se na ke mungu do ditë, tash sonte je i pari. Po si je, o shoq, a je mirë? Vëllai, ka herë mirë, ka herë mirë, këtë kësë po bëhet për ditë ma mirë e ma shlirë. Po thua? Po se po shlirohet Kosova, po ikun njerëz, po ikin zoncat, po lëshojnë venin, për ditë po shlirohet Kosova. Po pasha Zotin, po, për Zotin shlirohet, qa me bo, ishallah hajr, ishallah Zoti e ba mirë. Jo, me shtë ishallah që 50 vjet e këna nis, kur së nalë na i vek të maru ishallah. Po thua, jo, në është se tash për dime na vynë ishallat. Po, veç ishallah, kalojna mirë me ishallah. Po si je familjarisht, o shoq? Vëllai, mirë, jena mirë, po kalojna për marak të Zotit, si në vend tonin, mo ku ka ma mirë se në Kosovë, kërkun botë, s'ka për të më bo, na ka shkru Zoti që të e marrë rrugë të botës, udhë të botës, punë të botës, vend që mi zhvillu shtetin tonë, po do të mi zhvillu shtetet e forta. Për Zotin, po, e vërteta, po qa me bo, bre shoq, dikush përpara ju ndalë pej zori, pej dhune, pej ndjekje politike, pej s'kame besa, pej këtyne, shyqyr pej Zoti u shliru, u bo shtet, tanat mirat e Zotit, po do gjona ende po mungojnë edhe njeri për një jetë ma të mirë, po dohet mu detyru edhe me dalë jashtë edhe me lëshu venin edhe tana. O ne ka shkrua e nalë, sa të shkrua e nalë ta thuhet, veç mujnë me nxjerr biletat e me ecë, se kur gjë tjetër s'mujnë me bo. Po thua? Pa Allah, të ka shkru Zoti me jetu që atje, veç do të me shku më afru në agjenci për lezet hava me se fo për 2 saat me ra në Gjermani edhe u kry. Qështu ka shkrua e nalë. Pse nuk e ka shkru për ty, shoq? Në, pasha Zotin, pa kena si sjone. Gjithmonë kanë thonë të maqme, se nuk e di jo, nëse na nuk e di na që Zoti ka fol me dekan, ati kë u shumë falë, por qysh kanë thonë plesht, po thamë edhe one, ai ka thonë ti mu na u pak, une shumë, ta jap. Edhe këto pasha Zotin që nuk bohesh sebeb vet edhe m'ja mësy gërbetit. Pasha një zet jo kur s'ki me dalë. E vërtetë, Allah lule, unë interesantën. Ata, vllaznia kur po vinë, po thonë, po ju marrë, po ju marrë, po të marrë lakmi, po më thonë mu me ty. Thash vëlla, ju po merrni lakmi mu me që në juve asi fije. Tha se me pas deshtë edhe një shaorë, se ju po s'po du, thash unë e kum gjetë veten, që të ju keni gjetë veten që atje, knaqë në ju që atje, unë po knaqë në që të, mirë, nuk o keq. Na, si na mërgimtarët me qenë se vetë jam që shumë e shumë vite jetojnë mërgim, na gjithë thujnë atë qështo. Thujmë na që na për do gjona. Nuk po tham për gjitha, po për do gjona ne ju lakmujna juve edhe ju marrëm lakmi që jetoni në Kosovë. Po, ndoshta jena gabim se pak on atje, edhe me provu atë jetën që jetoni ju, na ka laj folën për istame, edhe për brige, edhe me tanat mirat këto. Jo, në veç një mbërgos ma shumë të të ju mërgimtarëve kur vini, që na akuzoni neve pse s'po punoni, po t'ja e konë që të pse s'ke punu atje, po je shku atje. Sa kujtës di me punu edhe na, po s'po ki qa punë, se punon çdo njeri, se njeri në Zot e ka kriju me jetu, me punu, me qallnu, me fitu, edhe me dek, se tjera me dek të onda, ti po nësa dush, po dek s'bohet. Kjo është shumë e vërtetë se thujnë, shumë, shumë prej mërgimtarëve thujnë këtë fjalë. Edhe shumë e vërtetë është. Po pse që ta mërgimtarët që të punojnë tërli pune, mëre veç a është punë e punojnë. Edhe në Kosovë as nuk e kam punu dhe sot mu kthy për Zotin nuk e punojnë qatë punë që punojnë në Gjermani që të njerëzit. As gratë, se që të 99.9% të grave shqiptare, që ka ju nardhë, para lufte, gjatë lufte, edhe gjithmonë, veç, edhe mas lufte, edhe gjatë lufte, edhe në 2011 kur ardha i flugi i madh, që ka nejt me shatura që të përskajt e këna pas, një livadhja kam pas qitë dhe far shatura si të në ndarsëm, edhe ka nejt shqiptar që ato, me familje, me krejt ka 100 vejt një vend. As një femën shqiptare që to veç këtu që junë lind edhe junë rrit edhe që junë ardhë tash pej Kosove që junë martu që kanë kry atje shkollë edhe ndoshta kanë zonë në një vend pune, se 99% fshin pastruse, nuk është marre, nuk është marre, halal ju kuft, është punë e ndershme, është punë që me njerëz e fiton paran, po që të të na nuk i bojnë, mi thonë dikuj na shko fshi dikun, se po lypshën një pastruse, ti nxerr dy syt. Vjen Gjermani, po. Pasha një zët, të përben në Allah në zët, a din naj plak, a naj firmë pastrimit, veç t'ja nisit punoj dikun me fshi. E kjo është aja, kjo është po mustri, e kjo është aja gjaja ma keqe, që të na edhe menja madhe, tani kishe, kush jam unë në këtë punë se baj, të një avë. Jo ka dalë se puna a punë, do të me punu, ku të marrsh pare nuk është marrë me punu. Do të me punu me ftyrë, me karakter, miru ftyrën, karakterin, familjen, me punu nuk e marrë kur, absolut. Vallahi ka hakikat me punu nuk ka lidhje çka punon veç kryesore me fitu parën me nije, se jem me hajnije me faqe të zeza, se janë marrë se në çfarë punë të punojsh. Gjo normale mëre, njerëz jenë edhe këtu edhe atje. Po këtu të na o zërë, se këtu të përqeshin, këtu është të na më zërë pak, se këtu kanë kohë njerëz më mirë me punë të huja, me gratë kejshive, me qikat kejshive, atë vetë aty kishe hec. Që ta kemë të keqe, na nuk e shumë, kanë thonë, bullin tënën atje she, bubrecin e që kjo ke. Ja shoq, kam tho kimen mi vetin se she. Bullin. Ja, bravo, me pa. Ja, shoq, kanë zë drejt, që shkam tho këtë nërë. Musin ra. Se ti e di që unë në trup i bi. E, qa me bo more shoq, qështo jeta na ka imponu, po me të vërtet duhet me konë të knaqën dhe të lumë që të paktën e kena fitu lirin me shumë sakrificë, me shumë gjak, me shumë mund, po nuk po dina mi gëzu edhe mi ru. Vallahi unë e kësyra dja pardi se këtu tash po qet diçka TikTok e Facebook e kësyra një rast një shkollë, Një nxënës dul pej klasë përshëndetke me shokët e klasës u kapshin për qofe thash o zot vend që mu gëzu na që po na vjen një bashkatdhetar po na kthehet me ardh me jetu në Kosovë me shti në shkollë tonë na po duhet me jek për çdo ditë ka një nxënës çdo shkollë thuje gati për çdo ditë ka një nxënës që shkollë e shkon në vend huj po ça me bo zoti e ka shkru riskin që atje prindve tij Duhet me shku me jetu, ku ti jesh duhet me jetu, ku ti jesh duhet me gjallnu, ku ti jesh duhet me punu. Se Shumë e vërtetë. Me unë. Shumë e vërtetë. Do të më përshtat atij ambienti, do të më përshtat asaj gjuhe, do të më përshtat atij shteti, edhe s'kem ça me bo ne pas. Na ka nem dikush, nuk e di kush na ka nem, hiç, dikush po thonë Turki na ka nem, po një kohë do para turqve këtu, se ti Turki ko pak ma vonë. A gjithë tash duhet me nej qaja nama mi nxonë gjithmonë sa t'janë gjallë shqiptarët duhet me qatë nemën e turkit me nejta? Pasha zot edhe gruja po kish thot nem, a kish nem, keq thot. Pasha një zot ju, na ka nem se i na mësu llak llakën, një person ka punu edhe kanë hangër 30, është shoq. Pasha zot e vërtet, një punoj ke dhe qaj shkret, e prun ke dhe horcin, s'ke që ndas minimumi, ble horcin, mi prun në shpi, po edhe ati e laushin në shpi në bere ti, se në po të presëm gaqëm, të thuj, ta marrë ke mene që në këtë smut, smut me dolë. Te a din sa shqiptari kur janë ardhë atëherë i ka pru BVI-a për punësim. Po, edhe janë ardhë që to edhe kanë jetu në për banesa me ka 5-6 vetë, krevetat theshin i kanë po sikur në shtri, kështu një me një që janë. Po, edhe që ato të shkretit për me kursy e kanë maru shpia, e ju bleshin traktora në atë vakt, e gjithë shka vlaznive. Kur ardhë puna mu kthy, s'kan pas vetë ku është në krynë në pleqni. A e din ti? Ti vetë e din se je ma i ma që mëse edhe shumë e di mirë e din. Jo, mërë me di, unë unë kujtohet se të në qendët një kohë si të kuna ajo që e kryqnë ato kurset për muratore, të në profilet që jenë konë, edhe sot jenë ardhën krejt tonë, stonin ko shofere, në shku në Francë, i kanë morë letra për autobusa, se jo veç me shku me zidu, më mësu me zidu me matrisat. Po i kanë morë letra për autobusa, kanë vozit deri jenë tonë pension. Ja kanë po hojrin, po, Nuk kanë mujtë tash tonë e gjetë punën e mirë, se dikush u tu pak më një punë ma të rëndë, dikush ma të lehtë, dikush anej, dikush nej. E ne na ka nimu edhe diaspora, se mos me pas dalë ma herët, s'kishim pas sen para dere, as traktor, as kurgjo. Na jena shumë të vurë, po kena arritë shumë na. E vërtetë Na është, e qëto vërtetë. 25 vjet, unë vllahun dje e përcjella që tu bëj shumë llaf me tonë, se në Franca, asnjë shtet, tha në Evropë, nuk ka mujtë me ecë përpara, mas lufte që shka ecë Kosova me zhvillim, me ndërtim, me rrugë, me shtëpia, me ndërtesa, me banesa. Këtu veç një o keqe që nuk kanë këta të mëdhej që nuk i kanë lënë me hap fabrikat, që mi nalë rinin, me u punësu rinia, këtu mos mi lëshu venin. Qaje se për tjerat më të zëtë se na në kohë s'ma merr menja ku në bëhet si ka. Shumë e vërtetë është, shumë e vërtetë Se na është. rrezikojna lumle, na shqiptarët rrezikojna, nashta hina në kredi, pa këtë ditë ka të vinë porët, a ka kimi morra, ku ki me punua, veç a mi e banka. Po kur ti e banka, ti s'ki qare pa punu, do të me nga ku je negociant, se nuk t'i len, do të m'ja kthy edhe porën e vet, edhe komotën, se për qëta ti ka lëshua, se nuk ti ka folë. E na rrezikojmë, bile sidomos, na Kosovorët rrezikojmë shumë. Edhe e arrit qëllimin kur rrezikon një njeri, gjithë. Kjo mendimi jam. Shumë e vërtetë është, shumë e vërtetë se e na edhe kena inatin, se nuk kena qef për shembull me lënë familjen tonë atje mos me pasë dikush pu, po hajt se ka bo kojshia, hajt se ka bo i daja, nipi, teje, të zaku, edhe tash duhet mi dhanë farë zarna, edhe të po shyqyr që kena ko me kontribu, kuj me nimu, e inshallah Zoti, ja jep shnetën krejt mërgimtarëve i run me familje kudo që janë, po edhe inshallah kanë çdo herë ku i nimojnë atje poshtë në për vendlindje. Mirë, mirë, edhe mërgimtarët kanë bo, po edhe këtu pak ko që në katun tunin, asë një njeri nuk kanë fshat, s'ka nërë që ka nevojë në minimum dikush, asë një familje nuk. Jenë vedisu njerëz të kanë rrëk punën, gjithkush e ka gjetë vetën, edhe këtu ka punë, po duhet me gjetë vetën gjithkush. E vërtet është, e vërtet. Se nuk mojnë edhe ndihma, s'mojnë gjithë. A shkon një unë, tha që të tha, ini më i keni më të djallit, në pa të më hajni më i ke më të zvet, tha e një më dikuri, tha e më të më të. Ndash me një mua, më ma hije kasavetin, se këtë ndihma atu ba së mbojnë më gjithë, merë më djallin që ati ku i ki tut, një më atë madhe prej tejes produkuese, se mi jep të 200 e 500 e 1000 euro, për sa të së mbojnë gjithë, e kështu merë më djallin, aktivizohet djallin punë dhe, që janë ndihma më madhe dhe kanë dhënë dhe shumë ato, mu pëlqejnë, se i kanë nimu që gjëshujt, i kanë morë njerëz të mirë, është dhe kjo është një kjo si ma. Shumë e vërtet është. Shoq, sonte nuk kam temë, unë të falenderoj për telefonatën nëse s'ki me shtu diçka për fund. Valla, unë të përshëndes ty mas pari, me këta dëgjues të mrekullueshëm e shiques, edhe krejt diasporën kudo që gjinde me një kongë të gërbetit, i inshallah kaleni qësho mas miri, e na veni për vitëri, e të bojmë krejt fantazi, e të kënaqem që të me motra me vllazni, se s'ka sen ma mirë e ma kënaqësi. Faleminderit shumë shoq, pas pak do të jetë, unë të falenderoj për telefonatën, të fala bashur dhe se dëgjohem në emisionet tona të radhës. Edhe kjo po të po me duar, se ka qetu të punu e kjo të Fale, shtëpisë. Për rrë. faleminderit, faleminderit shumë. Hajde, natën e mirë. Respekt, natën e mirë gjithë mira tonë. Natën. Natën. E kishëm edhe telefonatën e parë për sonte, pra ishte Shaq Rrota nga Likovci. Unë du me bo një përshëndetje të veçantë për këngëtaren tonë të mirënjohur nga Ilirida Heroike Shkurta Haxherdonaj që është duke na shiquar e pikërisht unë do shkoj me këngën edhe një herë me këngën e Shkurtës, besoj që është ende këto dhe me njëherë pasaj unë do t'i marrë telefonatat se kam telefonatat e humbura, do t'i marrë me njëherë. Shkurta, nëse je këtu të përshëndes shumë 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 këto nga studio qendrore në Gjermani.